grupi të Nik nga Ferizaji është një ndër grupet muzikore të pop-rockut kosovar, i cili ka traditë më shumë se 5 dekada. E prajshme të madhe Tonik numron një grup artistësh, të cilët edhe sot janë aktiv me këngë të ndryshme, si dhe prezencën e tyre para publikut. Themeluesi i këtij grupi ishte Nazmi Aleu, një herit edhe më simdhënës i muzikës. Ai në vazhdimsi flet për historikun e grupit Tonik, si dhe pjesëmarrjen e anëtarëve në ato vite. Grupi Tonik është një ndër grupet e para të rockut kosovar në Kosovë. A mund na tregoni se kur u formua ky grup për herë të parë? Cilat ishin ato vite? Po. Ky grup u themelua në vitin 1970 në mesin e anëtarëve të parë që kanë performuar në këtë grup, ka qenë Nexhat Mathula, Shefqet Hoxha, pastaj ka pas edhe Mita, një timpanist, e kështu me radhë. Ma vonë, ata shkun në grupe tjera, kështu me radhë, formun në grupe të veta, dhe u inkuadron antarë të rinjë. Për shemblë si Ilaz Aliu, vllau im, Shabe Aliu, pastaj Muja si këngëtar, pastaj Femi Hajra si gitarist, cili është ndjerë, mirë po ishte një gitarist me vërtetje, shumë i talentuar, edhe ai e dha ngjyrën e grupit ton, ashtu sikur e kemi pas mendu atëherë. Repertori grupit Tonik përbëhet prej këngëve të ndryshme, ku njëra ndër to është edhe Larg Strehesime. Për historikun dhe krijimin e saj në vazhdim flet këngëtari Mujahedin Aleu. Larg Strehesime, kënga është krijuar në vitin 1979, kur atëherë unë u inkuadrova për herë të parë në grupin Tonik. Tregon për një ndarje fizike, ta them, të vetë autorit i cili shpëngullet jo, po shkon në botën e përëndime si gjithë shqiptarë tjerë që kanë frekuentu në përvend të ndryshme për shkak qërësit të ndryshme që është në ato ekonomike, sociale, e këta dione. Edhe një fatë tjede ka pasë edhe autori Faruk Tasholli, ku i kushton rëndësi vëndit të ti. Sigurisht ne pjesën dërmuese të teksteve i kemi marrë prej autorëve të ndryshëm, poetëve të ndryshëm, artistëve siç është për shembull Lazgush Boradesi, nga vdekja e Nositit, përmbledhja e tij me poezi të shkëlqyera dhe me tekste vërtet adapt për muzikë, por kishën dëshirë që të kemi edhe autor, pse jo, edhe koleg, me që ne jemi gati një gjenerat me Farukun, ai jo vetëm këtë këngë, por ka bërë edhe një këngë tjetër, që është Floriana, gjithashtu një melodi mjaft e popullarizuar. Rinia me të madhe e përshafoj këtë rrymë, edhe kudo në manifestime të ndryshme, besa ka pas rast edhe në përdasma, këndoj rock. Po, në mbrëmjet e maturës e manifestime të ndryshme, gjithere ka pas muzik rock. Prandaj kjo është një indikacion që rocku ka qenë mjaft prezent në këtë periudhë. Shpesh e kam dëgju në radiostacionet e dyshme këtë këngë dhe këngë të tjera, vërtet është krenari, njëkohësisht edhe një nostalgji për periudhën
asaj kohë si të riku kemi qenë, edhe jemi marrë me këtë zhanë të muzikës, kur një këngë merë e honën, popularizohet, sigur që ndihesh mirë, është produkt i punës, i tërë angazhimit që kemi punu, për një kohë saktuar për me arrit një rezultat sa ma të kënaqshëm dhe sa ma tepër me qenë e pëlqyeshme nga masa, nga audienca. Cilat janë ato elementet kryesore që një kam të mbetet e pak tekshme, dhe të të mbetet dhe kujtese në publikut për shumë vite? Sigurisht po, elementet kryesore, pikë parë është vetë melodia, tingujt, ngjyrimi, pastaj është teksti, përmbajtja e tekstit, mesazhi që përçon ajo këngë, dhe në këto e vajnë një melodi që tjetë komplete. Pastaj edhe ekzekutimi, i këndimi, gjithashtu, dhe mëndë, janë këto gjitha ato elemente që e vajnë një këngë tjetë në nivelin qëfare kërkohet. Ka qenë mjaftë të kërkuar nga masa, nga publiku, dhe sigurisht që me kemi trajtu si një ndër këngët më të popularizuara të tërë repertoarit tonë muzikor. Sigurisht që shihet nuk janë të gjitha të njëjta, dikush preferon një muzikë ndryshe, dikush po më tej tek teksti, është fjala më shumë ti që ndikon, pastaj edhe dikush të kërkon me pas rritë më shumë, po më tej më të gjallë, dikush kërkon balata, më kënë varë përshies. Dhe pa dyshim edhe ju si artist, po ashtu edhe i gjithë grupit të ne keni nostalgji për vitet të cilat kanë kaluar, sidomos për një periudhë kohore e cila heq më shumë se 4 dekada. Sigurisht në nostalgjia është evidente, edhe sot në këtë moshi jemi ndjenjë për atë periudhë, jo vetëm me përshkak që kemi qenë prezent me muzikë, por edhe vetë periudhë, koha e rinisë është e bënd që ajo tjetë hala, po më dhe jende ma nostalgjike. Grupi Tonik nga Ferizoi vazhdon dhe me te i publikut të sjell këngë dhe interpretime të reja. Të ndërruar shikues, me këtë material kemi ardhë në fund të emisionin për sot. Faleminderit shumë për vëmendjen që na kushtuat edhe sonte, dhe ju lëm ta kemi të mërkurën kësaj herë. Do të jemi bashkë të mërkurën me fillim nga ora 18 me një edicion tjetër të emisionit pasdite. Deri atëherë, miru pafshim. Natën e mirë.